Në fakt, përpara se të përgjigjet kësaj pyetje, pikërisht drejtoria e Institutit Shëndetit Publik për të dhënë shifrat konkrete, do doja t'ju thoja paraprakisht se Instituti Shëndetit Publik dërgon në mënyrë periodike në laboratorët e referencës mostra për të gjitha ato certifikime sa i përket jo vetëm këtij virusi, por edhe viruseve të tjera që qarkullojnë. Ndaj do doja që t'ju garantoja që ky është një proces në vazhdimsi që ne kemi bërë edhe për të garantuar standardin gjithashtu të analizave që kryhen në Institutin e Shëndetit Publik dhe pikërisht në laboratorin e virologjisë. Kurse për detaje konkrete dhe për mënyrën se si po aplikohet në raport me evidentimin dhe konfirmimin e varianteve të reja, sepse ende nuk kemi një saktësim dhe jemi në pritje, ashtu sikurse unë thash edhe në ditën e djeshme, Instituti i Shëndetit Publik është duke bashkëpunuar me Institutin e Shëndetit Publik të Turqisë për të jo vetëm për të transferuar dijen në kuadër të analizimit laboratorik dhe të vlerësimit laboratorik të mutacioneve të reja, duke siguruar kështu edhe një kit të posaçëm për sa i përket identifikimit të mutacioneve, por edhe për sa i përket trajnimit të stafit të laboratorit të virologjisë. Nëse doktoresh Fico do doj, apo doktoresh Bino do doj të saktësoj diçka më tepër, patjetër që është e mirë. Gjithsesi, faleminderit për pyetjen. Ne kemi shpjeguar disa herë në dalje mediatike që një nga gjërat që për ne është shumë e rëndësishme është që përpos të gjithë këtyre aktiviteteve që duken normale dhe të thjeshta, të merrem edhe me atë që quhet shkenca e virusit. Praktikisht ne kemi në punën tonë bashkëpunimin, çekimin me laboratoret e referencës, për gjithë ata që na njohin nga projekti i gripit, e quajmë projekt sepse ndiqet çdo vit, di që ne çojmë gjithmonë mostra. Edhe në këtë periudhë kemi dërguar, tani po presim beçin tjetër për ta dërguar. Ajo që është e rëndësishme është kjo, që ne kemi marrë sinjale laboratorike në atë situatën S-drop që quhet, dhe kemi qenë tejet të kujdesshëm së bashku me epidemiologët e Institutit të Shëndetit Publik, që të veçojmë ato mostra të cilat janë të ndryshme nga pikpamja laboratorike dhe kanë një qasje epidemiologjike që të çon të mendosh që ky është një shtam. Pra, ajo që duhet theksuar është që pavarësisht që nuk kemi akoma një përgjigje për të thënë kemi shtamin A ose shtamin B, sepse kush e njeh sekuencimin e kupton që ky është një proces, nuk është si tamponi që e bën brenda një fashe orare, por merr ditë të caktuara dhe këto janë laboratore të mëdha të cilat janë tani të inunduara nga një fluks shumë i madh dërgesash. Por ne një gjë e bëjmë në thonjza para kualifikimin e atyre mostrave për të dyshuara, për të shkuar dhe për të gjetur nëse është ky shkak ose jo. Në të njëjtën kohë mos harrojmë në laborator në mënyrë intensive, profesori Sila mund ta vërtetojë këtë gjë. Ne po testojmë një herazi edhe për gripin sezonal. Dhe nëse ju patët një moment vëmendje, unë theksova faktin që sot në këtë javë ne jemi në një tjetër etapë për sa i përket këtyre infeksioneve respiratore. Të lutem, doktore Silva, vetëm... Janë 50 mostra Janë 50 mostra që theksoi dhe profesores Shfico, që po dërgohen në Institutin e Shëndetit Publik ose Agjencinë e Shëndetit Publik të Mbretërisë Bashkuar në Londër, të cilët shërbejnë edhe si laborator reference. Janë mostra, siç e tham, të përzgjedhura nga reinfeksionet, nga ato që ne kemi dyshuar së bashku edhe me disa laboratore privat, sepse kemi të gjithë networkun në mënyrë që të mbulohet i gjithë vendi, që kemi dyshuar që mund të kenë mutacion. Të dyja llojet e mutacioneve mund të jenë prezente, qoftë ai Mbretërisë Bashkuar, qoftë ai Afrikës Jugut, që nga pikpamja epidemiologjike, pra reinfektimet, rritja e numrit moshave të reja,
dhe elemente të tjerë, për shembull rritja e formave të rënda dhe tek fëmijët, është një element tepër i rëndësishëm. Pra të gjitha këto, siç e thash edhe drejtoresha, këto laboratorë janë në përgjithësi laboratorët e referencës janë shumë të mbingarkuar, por mostrat tona do të testohen. Edhe kemi marrë konfirmimin nga Agjencia e Shëndetit Publik në Londër. Njëkohësisht ne do të bëjmë dhe të gjitha përpjekjet tona në vend me metodologjinë e re, që e presim sot është e mërkur që të na vi, sipas marrëveshjes që kemi me kolegët tanë në Turqi, me të cilët kemi vite që punojnë, dhe që është një metodologji e cila po zbatohet jo vetëm në Turqi, po edhe në Norvegji dhe në disa vende të tjera europiane. Kështu që edhe ajo do të na lehtësojë.